kommer det mer fler superbrandar som oss med Mighten Super! Super gol nga qëndrim Zypa! Me përsi Prishtina minute 62. Shojmë dhe njerë të kombinim Hila, Zypa. Këndë në tovinë të majtë, Zypa. Në tovinë Zypa është fauluar. Të rita shmo skuadrën e dritës. Gendrita Lili, Drengashi, Ergon Hyseni, të cilët janë në karton, dhe të topin brapa, por në mjërë të gabuar. Zyba. Zyba. Shfar pasimi për Thashin. Perfekt kombinimi të arë parli, por ai pasim nga Zyba, fenomenal, shikon edhe njerë, pozicion ishte rregullt. Zyba, gjatë pasimi, Boshnjaku në pozicion të rregullt, pasimi kohë mundësi për Korenica! Edhe njerë pasimi gjatë që erdi nga Zyba, më pas po fërti, por arim të rikthej topi në kontrol, Zyba më në sobër para, e ka parë Gjonin të li... U lutë parën pasimi, Zyba, ja kjo në vizje mjaftë e mirë, arrinë të krosojnë, është ty dhe në për vendësit. Zyba, e në të goditjen është blokuar, e kokë pasimi për Zyba. Thashi me parën pasimi, Zyba dhe njerë, Zyba i ofrot zonës, atë duaj me kundështarin, Zyba. Thashi, Zyba. Jeni lartë të simi, apsire e gjonë, në topi pak më i forë se zduj. Januzi, Zyba. Bugur pasimi ti për gjonë, po... Mjaft aktiv. Tjallon shiri. Zyba, Ibrahim. Zyba. Top në drejtjen të Ibrahimit, se mjen 44 Prishtina në pozitin e tret. Mundësi tani për Zypën. Nunzi, Tremenja! Shikoni këto pozicioni krejtësisht i regull në shtyllën e dytë e pranon maestrali Amelio Nunzit. Gjithë shka... Do të tishtë një sukses shumë i malë nëse e dërgonë në Evropë. Lëndua në fundin e pjesë lojës dhe Ibrahimi që shkonë... Zyba. Ja një pasin fem. Dhurim shurin. Zyba. Zyba. La para vacimin e Ibrahimit. A tje ka sua topin e mirë fenomenale. Ibrahimi. Zyba. Se me gjatë për gjatë. Jutarë dhe dërmisës i shtrirë. Prishtina vazhdo lojën. Krosimi është njëndi rëzikshëm. Zyba. Ka këtë ndeshjes Gjilani Vushtria. Enda një ekipi që për 24 gjiro në ligi ka. Qëndrim Zyba. Shikoni shfar topi mundohet të gjithë. Zyba të këthaci. Harkimi Thaci godi. Zyba. Korenica. Zyba mluar, sepse vërtet mbeti prapa. Zyba, tjetër top. Zyba. Mire gjenë Korenicën. Zyba, janë një top i mirë, ashti për Prishtinë. Vetëm shikojeni këtë pasim të qëndrim Zybës për Armen Thaçin. Po të përkinit po luet, Zyba. Thaçi në pjesën e dytë nga Prishtina që qëndrim Zyba. Bukur shmanget nga dy lojt. Dhe ja, një ndërhyrje par. Kjo ndërhyrje.
con Panci, Veliu, shumë e vështirë. Ja, mundësi për Lapi tani, Palmir Veliu e front zonës, në kjo në ryrë që vjen nga Syba, Vjazi, Syba. Pa topi, Syba. Goni pasim qatë në apsirën e Mani, skuadrën për para, Shtrella. Syba ndër prengjën qka, pasimi për Ukën. Duhet të nëshmojt aspekt kësë kuadrë dhe Pritina ka një rast të mirë që t'jak mirët